Tong tong, kjo është intervista e imi gjallë së kundë që për prive. Cila e gjeja punë që më bëm para të të plet? E falenderoj zotin në malë për gjithë shka që më kalon. A ke bokrime? Pa. Fare. Ja. A e bad boy? Gjë. Qka bën tjetër për pos repet? Ushtroj ka pak. Ka ushtroj? Box. A e tip romantik? Me roste. Kuj do i bëj e dis? Nuk bëj dis, a veç i pres në rrugic. A e ke prit në ikon rrugic? Po. Pesratet? Jo. Apo të pëlqen fama? Paj, halo, nuk jam su me ta. Kuj do i bëj e dedikem? Familës tam, nonës tam, njerëzit me. A e ke gati kongën e re? Të punu jena. Cila e gjem me e qmendu që e ke bëj gjatë karantinës? Se këm respektu kur regullën me nejtë më shirë. A ke bëj seks me këngëtare? Po. Sa ko mund të qëndrash pa marrëdhënie seksuale? Së jam i mvorun seksualisht. A ke bëj seks për një meme, profesoreshë? Piiiip! Po. Piiiip!